Ne vazhdojmë të jemi akoma shumë energjikë edhe në këtë moment që bëhemi gati për të ftuarin e dytë të mbrëmjes së sotme. Kush është ai? Kush është ai? Po si është ai? Dhe pse është ai këtu? Sa të vijë do ndihemi tani kështu. Dhe tani do vi Florian Binaj. Erdi. Bravo. Déjà vu. Kjo është déjà vu. Si janë të duart rëfitit. Po, si janë të pudhjet. Romeo, se pudhjet dyre Donaldi. Hajde. Déjà vu. Kush është Romeo, kush është Donaldi? Donaldi Romeo. Okej. Romeo Donaldi. Bora, po. Ronaldo Domeo. Po. Domeraldo më thosë gjysha, po. Flori, faleminderit që na u bashkove. Ne në fakt në çdo emision përzgjedhim edhe një temë në hapjet emisionet dhe kemi folur, jemi kthyer pas në kohë për ditën e parë të shkollës, për klasën e parë, po edhe për vitin e parë gjimnaz. Për ty, cila ka qenë shumë me shumë mbresa? Po, gjitha faza. Unë kam bërë shkollën 8 vjeçare, se 8 vjeçare ka qenë atëherë, ke Ramazani Rani, dhe ne kemi pasur një shok klase, Dori, cili kishte një kal me emrin Love. Edhe po. Jo lëv, po love. Love me fletë dua. Love shkruhet, love lexohet thonë. Po, edhe e merrte kalin me veten mëngjes kur bënim himnin, që këndonim himnin mëngjes, vite lidhte aty ke klasave e katit parë, këndon të himnin dhe unë gjiste. Një ditë që se la roja me u fut, se tha ku vjeti me kal në shkollë, Allah, imaneta. Emi, një të fut me kal deri lartë në klasë. Dori? Në që i tha jam s'këndër Me Love. Po, pastaj Love gjeti Loven dashurinë e vetë dhe nuk erdi më. Imagjino si quhet Macia ati Dori. Klodi. Forever. Ndërkohë kemi pasur një profesor shumë mirë, profesor Benjamini, në biologji, që ishte i vetmi profesor që çonte mësimin dhe thonte vetë mësimin. Si e toshteve? Qohu ti mësim në trego qik për ripërtypjen dhe fillon të tregon të vetë profesori. Pra, e ha lopa barin, po, e bën ripërtypjen, qënë së makë, bravo, ullu 10. Sa do të donin këta një profesor të tjilë? Se do e doni ju? Jo, po se këta mësë... Ja. Gjusë ma jeni 20 vjeç këtu, qa profesori doni ju? Dash një profesor ju. Flori, po çfarë nxënës si ke qenë? Unë kam qenë shumë qamarrok, pastaj mësoja njëkohësisht paralelisht shumë, bëja të tipin e Karagjoz, i thonë gjithë, ky s'ka mësuar se ka pas mënin për budalliqe, kur çohesh në klasë pastaj lija me gojë hapur. Kush tregoi ty? Kush tregoi? Por në akademi pastaj Po jo, dua të di njërë, ti pastaj në lice konkurove për pikturë. Si e zbulove njërë talentin për pikturën? Që në 8 vjeçare, profesori i datimit? Më herët. U zbulova kur isha 2 vjeç. Ufto. Po, uftoha me talent. Edhe në kopës pikturonin shumë atëherë. Ato kuajt, ato shpit. Të gjithi bëni me drita të vjetë. Unë rria pikturoja gjithë kohës brënda. Dhe një ditë nga që prindrit e mi punojnë në poligrafik, vinin të fundit që merrnin mua. Edhe rinte edukatorja priste aty. Edhe vjen një mama e një shoqe duke i prerë flokët zyshës, thotë zyshja, "Ha Flori, do të pikturosh shtëpi?" Po zyshe, do të pikturoj. Dhe që atëherë domethënë lindi ky pasioni i madh edhe Zysha ka qenë mirë besoj. Zysha shumë e mirë. Zysh Bukra, ja mbaj mend emrin. Bukra. I jep të gjithë. I mban mend gjithë emrin. Dhe që atëherë, pastaj prindrit më çuan pallat pionerëve, liceu artistik, Akademia e Arteve, kështu që ka rrjedhur, si thua, në mënyrë. Ti mendon se shkolla sot është në ditën sotme është për budallënjt? Janë bot gjithë filozof sot në jetën e përditshme dhe s'po gjejmë një budalla me bë muhabet Allah, a kupton? Dhe këtë e them sepse shkolla është ulur shumë, i ka rënë vlerë, domethënë është turp të rinjtë e sotshëm, vjen keq që them këtë gjë, e shohin shkollën si harxhim kohë, si po i harxhohet koha e tyre, kur në fakt është investimi më i mirë për jetën në shkolla. Po, kështu që Dhe unë mendoj kështu, pa çka se nuk bëj kështu. Ndonjë histori për gjimnazin, flas për liceun. Ke qenë çap kënd, si ke qenë? Nga smone. Po me goca si ke pas punën të. Se pyesi gjithë sikletë, je i vigjër kur shumë mirë kam pasur, ne në brenda liceut, çunat e pikturës vdisnin për gocat e muzikës, kurse çunat e muzikës vdisnin për gocat e pikturës. Kupton? Gocat e muzikës. Edhe ishte kjo, këta të pikturës për kë vdisin? Ne të pikturës vdisin për muzikën, për gocat e muzikës. Ata të muzikës, çunat e muzikës vdisin për gocat e pikturës. Do të thonë ti kur shkojnë në gjimnaz thosh që inshallah ka goca të mira muzika. Po, e di pse, sepse ne gocat e pikturës nuk e mbanin veten, ke parasysh vinin gjithmonë, po vinin pjesë nga ato që ulesin aty në tokë edhe bëjnë sikur. Kurse gocat e muzikës mund të mbajtura kështu, mbante atë fyllin në dorë, vinte si
zonjë Me fillon në dorë. E mbante kështu, me këtë gishtin kështu? Dhe çunat e muzikës ishte ardhur më tundës ky luksi i shfrenuar i gocave të muzikës, donin diçka më bio. Kupton edhe kishin qef gocat e pikturës. Kurse neve na kishin ardhur tu ato të pikturës, edhe kishim qef të muzikës. Kishin ardhur tu sepse i kishe kështu apo? Dhe në kohën e lirë ne kishim qef çunat e pikturës, kishim qef dëgjonim gocat e gjuhëve tuaja. Sa afër, ishte një lagje. Dilim aty ke pushimi, hanim dyrekun kështu e shihnin gjithë dyrekun e mbanin në dorë kështu që shive, kam marrë njësat, po kam dhe një në xhep. Po, edhe kalonin këto gocat bënin parat kështu. Na e hidhin syt ndonjëherë në vit. Po. A jeni dhe nëse kishim mend. Kam pasur flok atëherë kështu që i mbaja të gjata. I mbaj, a? Po, një herë në javë i bëja me xhel. Bante xheli deri të premte. Është ai momenti që e përdor dhe xhelin se vjen erë mirë e përdor dy herë. Thjesht e vendos xhelin për të shpërcyer xhelin se merrni lekë. Pastaj ngrinte qafa pastaj. Çeshi se merrni lekë. Edhe vendos xhelin dy herë këtu. Mirë, Flori, ne tani duam të kalojmë tek makina e së vërtetës, që të marrim vesh më shumë gjëra për ty. Kemi më shumë. Okej, kemi një rubrikë tonë që besoj se do të pëlqejë. Makinën e së vërtetës. Bëhemi gati, po le. Hajde me mua Flori. Mund të bësh gati. Kush do Vazhdojmë japim bashkë? Po. Kush do japim makinën? Do t'japim. Flori. Hajde. Flori është gati për makinën e së vërtetës, atje do të thotë shumë gjëra nga pyetjet e Donaldit. Nga pyetjet e Donaldit. Pe paft. Dhe jemi tani tek makina e së vërtetës me Florin dhe do provojmë sinqeritetin tënd. Vëri duart këtu. Si fillim një rjarë skenari, dua të them që i ke syt si të Eni Çobanit që i kisha javën që shkoj. Keni në një lidhje me njëri tjetrin? Jo, Eni Çobani ka si unë. Okej, pas keni lidhje. S'kemi asnjë lidhje. Flori, a është ftohtë aty lart? Lart është vap, me thënë drejtën. Vap? Është vap tu lart. Ke kaptinë imi, ka dytë. E presim. Është vap apo ftohtë? Po, okej. Kush të ka ndihmuar më shumë në karrierën tënde, Flori? Në Portokalli, se të paktën aty njohin gjithë, pa diskutim kanë qenë të gjithë ndihmë, por sidomos Agrënllakaj, i cili ka mbështetur talentet e reja, po themi, sidomos mua që s'kisha lidhje fare me atë të degës, isha për pikturë, ndërsa në pikturë prindrit, sepse besuan tek unë, dhe më ndoqën hapa sapi edhe gjyshi dhe gjyshja cilën çonin pallat pionerëve merrnin prapë kur isha i vogël. Okej. Po më trego pak historinë si u gjende në Portokalli. Shkurtimisht. Po, unë kisha kohë që imitoja Edi Ramën te klasa në lice dhe tallesha me imitimet që bëja me shokët. Rastisëm një ditë ishim ke top show që po bëj për Portokallin, sa kishte 2-3 javë që kishte filluar Portokallia, edhe më thonë të shokët, i ke thuaj Agroni që ditë bësh imitime, po le, thash unë se s'kam lidhje unë me atë punë. Jo, shkoj, më shtyu një shok. Rash nga Karrigja, erdhi Goni, çka ke, tha, e mirë thash jam, po ditë bëj ca imitime. Atë vi. Domethënë duhet të jesh falënderues dhe atij shokut që të ka shtyr. Patjetër. Edi e di shumë mirë se ja kam shpërblyer edhe unë Edit. Edhe domethënë kjo ishte piknisja. Bëra audicionin, u mekën duke qeshur, thash që kam ngrop fare, që kam po qeshin nga që s'jam i Zoti. Edhe më pas më thanë do të marrim telefon, morën telefon po atë javë, u qetha qeros, gjithë shoqënia mendoi se do iki ushtar. Dhe që atëre ngele qeros. Që atëre prej personazhit i mbaj flokët shkurt. Okej, jo se s'ka flok domethënë Flori, është prej personazheve qeros. Nëse nuk do isha aktor humori sot, çfarë do doje të ishe tjetër? Piktor, arkitekt apo polic? Besoj se piktor dhe arkitekt do ishin... Polic jo njërë. Polic jo, sepse nuk është se... Domethënë, jetojmë në një vend ku duhet të kemi më shumë polic se çdo gjë tjetër, kështu që ata janë si ujë pakët dhe shqyqy që i kemi. Kështu që nuk është se do arrisja shumë numrin e policave, në thënë drejtë. Okej, mirë. Flor. Për sa lek do ta lije Portokallin? Për sa lek? Që ta din dhe ata që mund të kenë një ofertë për ty. Po, e ka me euro, se ka me lek. Shënë ka, sa? Për momenti nuk ka një shifër, duhet të ulemi, të bëjmë llogarit. Kemi një shifër. Po. E kam, duhet Flori një shifër, po s'do të na e thot këtu. Makina thot që gënjen. Ti shifrën e ke në kokë, po s'do të na e thuash. Po s'mbaj mend sa zero kam brapa shifër, prandaj. Okej. A je aktori më i paguar në Portokalli? Nuk e di.
Nuk e di? Nuk i dini rrogat e njëri tjetrit? Unë I di rrogat e çunave. Unë nuk i di rrogat e çunave dhe gocave dhe nuk kam dashur asnjëherë t'i di sepse besoj se do prishin atë ekuilibrin mendor për të krijuar javë për javë. Gënje. Ndoshta ke një makineri. I di. Po gjithsesi do të na tregoj as këtë. Mirë. Vitin që shkoi u komentove shumë që do ta lije portokallin. Madje u tha që e le fare, hoqe dorë përfundimisht nga portokallia. Si të kthyen? Si të bindën? Është një problem që çdo vit, duke mos marr pjesë ke turneu i portokallis, njerëzit mendojnë se unë kam hik nga portokallia. Por në fakt, unë nuk marr pjesë për arsyet e mia profesionale dhe personale ke turneu veror, sepse dua të rri me familjen time. Dhe njerëzit e lidhin këtë gjë me idenë kjo kanë dalë tash temat që ti e le portokallin. Ka ikur, me që s'erdhin turne do të thotë që s'është më, fjalë vërtet. Okej. Tu nuk na gënje, nuk ka pas vjet, asnjë lajm të tillë. A do pranoje të punoje si dublant i Ramës, ta zëvendësoje nëpër protesta ose në vende të tjera kështu të rrezikshme? Jo. Jo? Jo, sepse pakënaqësia ndaj kryeministrit, ai çashohun ka arritur atë nivel që më thonë mua njerëzit rrugës Rama ik. A kupton? E vuan edhe Flori këtë. Çfarë ka mundur? Ti praktikisht je pak si dublant i Ramës, gjithsesi. Ka njerëz që thonë për shkakun ti ke hyrë pikturës nga që është ai piktor, e ke bërë ti piktorin që ta jeti. Tani mos më bëj bish kësaj pyetje. Jo. Kush është humoristi më i mirë në Shqipëri? Unë do i rendisja të gjithë, sepse të gjithë kanë ndikim dhe janë pjesë e formimit tim si humorist, po themi, domethënë duke filluar që nga parodistët e Vlorës, Muharrem Hoxha, Cekja, Vasilaq Vangjeli, Koço de Vole, e shumë tjerë, domethënë, të cilët kanë ndikuar tek unë për të qenë një humorist që jam sot. Plus edhe Aldo Giovanni Giacomo. Ata janë, domethënë, për t'i bërë tatuazh. Aq të mirë janë. Ata janë shumë pjesë e madhe e frymëzimit. Dhe me që jemi të tatuazhet, je penduar për këtë tatuazhin që ke në dorë? Jo, nuk jam penduar. Çfarë kuptimi ka? Kjo është dora që sheh. Sepse me këtë dorë më pikturoj dhe përveç saj kam vënë inicialet e familjes time ku brenda. Ka kuptim. Nuk do të mërzitet. Jo. Po nëse do e pikturoje jetën tënde, çfarë ngjyre do kishte? Do kishte shumë ngjyra dhe shumë forma. Domethënë do kishte të gjitha llojet e formave gjeometrike, do kishte gravitet çuditshëm, edhe do kishte kontraste pafund, sepse jeta ime ka qenë plot kontraste. Vazhdon tjetë, Vazhdon tjetë. Se mbaroj. Flori, ke pas ndonjëherë probleme me policët? Po, në fillim po, kur fillova të bëja policin. Thonin pse tallesh ti me ne? Po, pse tallesh ti me ne, vinin gjoba kockoti, më hoqën patentën 6 muaj, sepse hyre me të kuqe, thanë shesh Skënderbej, ndërkohë që atëherë s'kishte semafor fare shesh Skënderbej, ai polici doli nga shkurrët. Pa mëra mua lapsi, jeme të kuqe, tha, dhe hoqi patentën 6 muaj, po pastaj u qetësuan. Ka akoma sot e kësa ditë që thonë pse tallesh me ne, i them unë tallem me FNSH-n. Si me të rrugores. Po nuk tallem me rrugore. Po atyre të tjerëve pastaj çfarë i thua? E kam me këta të tjerë. Jo, ata mirë kuptojnë shumë mirë, FNSH e përtyp shumë mirë këtë gjë. Okej, qethesh vet apo te berberi? Qethem dhe rruhem vet. Vet. Po. Do t'ja kesh të përditshme ose njëherë në 2 ditë, kështu. Njëherë në 2 ditë edhe e di sa shpejt eci? Aerodinamik komplet. Po ka raste që përtoj edhe shkoj ke berberi. Okej, mirë. Sa vite ke i lidhur me Sadinën? 15, po hyn për 16. Dhe sa vite duhen për të quajtur një jetë? Fundi i saj. Fundi i jetës, thot, që ishim bashkë një jetë. Ku e shikon veten pas 5 vitesh? Besoj se duke bërë të njëjtën gjë që bëj dhe sot, duke krijuar humor për vendin tim, duke thënë shumë të vërteta nëpërmjet këtij humorit, duke sensibilizuar njerëzit, ndërgjegjësuar për atë çfarë duhet bëjnë dhe çfarë nuk duhet bëjnë. Dhe shumë larg konkrete i ke në plan? Për shembull të lësh portokallin të vish këtu te ne. Nuk është se kam një plan të tillë, por ditë them që janë disa stand-upe përpara. Stand-upe kafe. Gjatë tyre viteve. Okej, mirë. Ke punuar si Fatorino shumë vite më parë? Po. Ke punuar në fugon unadhe apo në autobus? Po si më lidhje lekët ulur?
Nuk çohesh e fare? Kisha një kështu që i thon këta marsupio, që i thon këta xhep kanguri me vete, edhe i mbaja lekët aty, po duke qenë se isha i gjatë dhe furgoni i ulët, Prandaj pyet. domethënë rria në këtë formën kështu, i kisha vithet nga dera dhe kokën nga dritarja, edhe gjithmonë jam qosën të bëj rria kështu, edhe me juve lekët po, juve lekët po. Dhe ishte gjithmonë dikush që i tha, më fal çik vllai sa të marr çik kusturin. Sa probleme të tjera vuan për gjatësisë tënde? Po, numri i këmbës është problemi më i madh. Çfarë numri është këmbë? 47. 47. Po, është problemi është. Po të tjera gjëra? Me kanë njerëzit ku shkojnë në dyqan për shkak kputucësh, keni numër ndaj? Po, kemi 47. Wow! Po probleme të tjera? Edhe me pantallonat. Edhe me Edhe pantallonat, sepse duhet i marr numër që janë kaq të gjëra ke beli që të më bëjnë ke kofshët. Domethënë kesh i gjatë nuk është se është dhe aq e lehtë, dhe aq qef. Jo. Po aman, në det, noton shpejt, për të vrapon shpejt. Vrapon pse më ka përshtypjen peshë rënd shumë me si vrapon. Po, jo, mësohesh. Mësohesh, mirë, okay. Nëse do ishe përpara dy zgjedhjeve, zgjedh lekun apo euron? Lekun. Okej, shumë sinqert. Unë thash qa pyetje të bëj. U përgatita, thash. Prandaj po të trembja. Na u tha dhe goja, një gotoj të lutem. Okej, e ke menduar edhe ti këto kohë të shkosh në Gjermani për një jetë më të mirë? Jo në Gjermani, po e mendoj her pas here, them që a është e mirë që ne t'i mësojmë fëmijëve tanë sistemin e vlerave, çfarë është ndershmëria, çfarë është pastërtia, çfarë është e vërteta, kur ata kur rriten shohin që nuk funksionojnë këto gjëra. Dhe ata do vuajnë dhe do thonë fajin e ke ti baba, sepse ti më mësove që këto gjëra vlen jetë, ndërkohë këtu nuk vlen. Dhe kjo gjë më shtyn her pas here të them që aja vlen të vazhdojmë të presim që këtu qeverit ta kthejnë sistemin e vlerave ashtu siç duhet, apo me që kemi vetëm një jetë të rrezikojmë të fillojmë nga zero diku tjetër. Unë shpresoj që ky vend bëhet, besoj se do bëhet, sepse nuk mund të fitojë e keqja gjithmonë. Gjithmonë do bjerë shi, po një ditë dielli do dali, kështu që shpresoj që të bëhet sa më shpejt. Flori ke dy fëmijë, vajza është e madhja dhe më vonë erdhi dhe djali në jetë. Çfarë ke përjetuar ndryshe me ardhin e djalit? Unë isha prezent kur Glau ku lindi, edhe isha gjatë gjithë pjesë aty dhe ishte një emocion i papërshkrueshëm. Me vajzën nuk e qenë? Jo, sepse nuk merrnim dot leje, sepse ndodhi herët mëngjes edhe drejtori atëhershëm nuk ishte zgjuar nga gjumi, nuk e bini. Por është përjetove shumë bukur. Është ndjesia, domethënë kam kapur veten që isha duke qeshur në maksimum dhe duke qarë në maksimum në një të kohë. Dhe ishte një ndjesi jashtëzakonisht shumë e bukur. Kishe këto rreziqet e baballarëve që shohim shpesh që janë gati për të rënë të fikën në ato momente? Jo, e mbajte veten fort. Jam tip që nuk më zë gjaku. Okej. Po më zë alkooli shumë keq, Alkooli nuk e mban fare. Gjys bire, hap kraunu. Po. Mirë. Syze optike, ke Flori? Jo. Jo? Kam një palë syze që kam që 15 vjetë që i mbaj, edhe fatmirësisht nuk ka ndryshuar numri syve. As syzet nuk i ka ndruar fare, 15 vjetë me të njëjtat. I kam dhe ato të vjetrat, vjetë u bëra mbar, mora një palë të tjera. Unë në fakt po qesh sepse diçka tjetër të Florit, që i ka marrëdhënie shumë me këto stendet e vjetra. Makinën 4 fenershën, sa vite ke mbajtur? 10 vjet. 10 vjet ka mbajtur makinën Flori. Po dhe nga 2008 në 2018. Dhe t'ishte për mua do e mbaja edhe 10 vjet tjera, 20 vjet, sepse ajo makinë nuk do në të dinte, thjesht ishte rastisi fati imi keq, ishte lloj veçantë që për pjesët ishte shumë problem për t'i gjetur, edhe nëse duhet i ndroje në një pjesë, shkonte saqimet e kokës, ose duhet i gjeje jashtë, ose duhet prisje sa të vinin. Dhe e shite pastaj? Dhe mundesh ta shisja. E shite, a? Dhe mundesh ta shisja. Mi se ju mendoni që Flori në fakt ka patur një makinë të vjetër edhe nuk kishte mundësi që ta ndronte, po jo, të gjitha investimet i bënte brenda asaj makine. Si e mbaja atë makinë? Më trego pak. Kishte ekrane, si shpirt, limuzinë. Kishte ekran përpara. Kishte një ekran të madh përpara. Kishte 2 ekrane të tjerë mbrapa për pasagerët. Dhe kur uleshin fëmijët mbrapa, video fëmijësh këto head, shoulder, knees and toes, e këto këngët kështu. Atëherë si duhesh e Flori një makinë re? Dhe ka qenë shumë e mirë. Unë e doja shumë, por. Okej. Flori, kush të rreth të do? Kush të rreth të?
Asnjë. Fare? S'të do njëri? Jo, besoj se mund të duash edhe pa rraf. Vërtet? Dhe kjo më duket si shprehje e shpikur. Jo, shprehje e shpikur për ta justifikuar drurin, kështu që e kanë shpikur ata meshkuj që dhunonin gratë, kështu që unë besoj se është pa vend fare. Sot mund të duash edhe pa rrahur fare. Okej. Flor, ti nuk je vetëm aktor, ti edhe shkruan. Sa tekste shkruan në javë në Portokalli? Po, ka raste... Përveç të tuave. Po, domethënë bashkë me të mijat janë 6-7 skenare në javë që shkruaj. Ka raste 4, ka raste 5, ka raste 6, ka raste 7. Kur vjen viti i ri, shfaqja viti i ri, janë të gjithë aktorët që shkruajnë që janë kështu. Se është 4 orë, 5 orë shfaqje dhe imagjino çfarë volumi i madh duhet. Okej, piktura më e shtrenjtë që ke shitur ndonjëherë. Unë kam shitur vetëm disa karikatura për një pjesë të stafit ambasadës gjermane, para ca vitesh, dhe më e shtrenjta ka qenë diku ke 350 euro, edhe pikturat e tjera unë nuk i shes sepse kam aq pak kohë për pikturuar, sa që më vjen gjyna që ti shes sepse janë copëza të vogla të jetës time. Nuk do fare ti shes. Kur të rritën kalamajt, kur unë të mos jem më, fëmijët e mi let i shesin, let bëjnë Sa piktura ka në shtëpinë tuaj? Pafund. Me 2 piktorë. S'kemi mure. S'keni mure, mjaftueshëm, vetëm piktura nga ju të dy, ë? Plot. Okej, dhe një pyetje e fundit. Pse ka shpejt marrë se shumë e bukur. Nuk e ndjeve fare. Thuaj të kamera jote atje. Po. Na ndiqni pas pak tek binjakët. Na ndiqni pas pak tek binjakët.